e don Zhegrova kaq për të vjerë. Tashme e din të gjithë, ajo bë më i madhë, shumë më i madhë, se të skuadra në cilën është aktualisht. Skuadra të mëdha po përfliten për ta transferuar. Skuadra më të mëdha që mund të shkojë ndër mend. Zhegrova, 25 vjeçar, po kërkohet me ngul në Itali, Gjermani e Spanjë. Planë të gjitha vendet ku futbolli është në moj, sepse e doni vetë është në moj. Juventusi, Napoli e Roma janë tri skuadrat italiane të interesuara për Kosovorin, që ka ndryshuar edhe agjencinë. Juventusi, Napoli dhe Roma janë tri skuadrat më të interesuara për Kosovorin që ka ndryshuar edhe agjencinë, për të shtuar edhe më shumë spekulimet për një largim nga Franca. Zonja e vjetër po e vëshkon zotërinë e ri tash e disa muaj. Driblimet fantastike, shpejtësia dhe vizioni që ka, ndikuan që ky ekip i madh të bie në dashuri me mesin e Kosovës. Ky transfer do të na gëzonte edhe më shumë, edhe sepse Juventusi do ta largonte një serb për ta sjellur Kosovarin. Serbi largohet, Kosovari hyn. Është fjala për Filip Kostićin, që si duket ka vendosur ta përfundoj karrierën në Arabinë Saudite. Por siç e tham edhe më herët, interesim të madh ka edhe në Spanjë. Dhe ky interesim vjen nga një ekip që ka rritjen më të madhe në këtë ligë, pra Real Sociedad. Ky ekip e kishte më herët në rrallat e veta edhe një përpak kosovar, pra një belg me emrin Adnan Januzaj. Januzaj kishte dështuar keq, por Zhegrova është mijëra kilometra larg talentit të Januzajt dhe potencialisht mund të shkëlqente fort. Interesim për Zhegrovën kanë shprehur edhe disa ekipe letore të Bundesligës. Mes tyre Leipzigu që fatkeqësisht e ka tërhequr interesimin për të. Ne do t'i sugjerojmë Zhegrovës një ekip në ligën e Gjermanisë. Shkaku që në Spanjë e Itali, ashtu si në Francë ku është aktualisht, futbolli është më i ngadalshëm dhe shumë taktik. Zhegrova këtë sezon për Lille ka arritur të shënojë 12 gola në 45 ndeshje. I ka bërë edhe 9 asistime tjera. Ekipi francez po kërkon për Kosovarin një shumë që mund të shkojë prej 15 deri në 25 milionë euro. Ku besoni se duhet të shkojë Don Zhegrova? Te cili ekip? Na shkruani në komentet më poshtë.